Neve Allahu si shqiptar na ka ndëruar shumë kët Ballkan dhe me shumicë i jemi musliman. I bëj ftesë krejt shqiptarëve, të cilët edhe soni grimc, soni thërmi, soni kokër elbi, soni thërmi dhe me vogël, nëse ndjeni veten musliman, le ta shënojnë se jam musliman. Dëshmia, deklarimi se musliman është krenari, është me i tregu Zotit tanë se ti je musliman. Por musliman, që këtë që jam? Ndashtë musliman tradicional, ndashtë musliman klasik, ndashtë musliman zaif, ndashtë musliman naiv, musliman e vlajam. Dhe shteti përforcohet, shëqiria përvedisohet, dhe punë përvinë duke ranë binar. Atër hoqë, para se të filloj me pranimin e telefonatave dhe leximin e pyetjeve, këto dit në Republikën e Kosovës pritet të filloj regjistrimi i popullsisë, madje qeveria na ka njoftuar edhe me anë të mesazheve. Ne dëshëm të dim sigurisht dhe shikuesve tonë intereson një opinion i hoqës, nga se njëra ndër pika që është në regjistrim është edhe deklarimi për përkatësi fetare. Bismillahirrahmanirrahim. Ne fillimisht të falenderojmë Zotin, jemi shumë falenderues të madhit Zot, i cili me këtë islam kaq shumë na ka ndëruar. Pavarësisht rrëdhojave se si ka ardhur islami tek ne, ajo çështje që përket historisë, pavarësisht realitetit të popujve muslimën sët, e që nuk janë në gjendje të lakmushme shumica dërmuse popujve muslimën, pa mbarësisht kohës edhe rrethanave që jetojnë sët krejt njerëzimi, islami mbetet dhe do të mbetet edhe mëtej, dhërata më e madhe e të madhe të Zot për njerëzimin tokë. Së këndemi, ata të cilët e kanë pranuar këtë islam dhe e pranojnë, qoftë nëpërmjet librave, leximeve, komunikimeve, debateve, pe hoxhallarëve, në çdo formë qoftë, ata vërtet i kanë ndëruar i madhe Zot. Neve Allahu si shqiptar na ka ndëruar shumë këtë Ballkan dhe me shumicë i jemi musliman. Tani, qeveria ka caktuar kohën e regjistrimit të popullatës, që cekte dhe jo, afatin fillon këtë ditë dhe vazhdon kaq ditë, edhe në mes pikave të cilat i ka cekur, që potencuat edhe jo, që do të pyetet çdo qytetar, është edhe përkatësia e tij fetare. Unë si hoqë, flas me përditësin më të madhe, që e një dinin e Zotit. Dhe një kogjamir dinin e Zotit. I bëj ftesë krejt shqiptarëve, të cilët edhe sa një grimcë, sa një thërmi, sa një kokër elbi, sa një thërmi dhe me vogël, nëse ndjeni veten musliman, le ta shënojnë se jam musliman. Sepse ai është musliman. I biri muslimanit e i muslimanës. Mos të dëshmon, në të kundër të mos të dëshmon Zotit në qilë. Dhe njerëzve në tokë se nuk jam musliman. Për ndryshe, mos të pret. Mu e trajtu si musliman, kur të futet në varë. Mos të pret mu e trajtu si musliman, kur del para Allah ditën e gjykimit. Më spret, sepse ka bë ispat, thëjnë pleqt. E ka dëshmuar me gojë që nuk jam musliman. Andaj, kjo është tepër e rëndësishme, s'ka ishme rështë e rëndësishme. Po e thëmë këtë, sepse po ndje një obligim, mja u kujtu, një pjese jodhash të vogël, të vlëzër dhe të motrave tonë, të cilet anëpse nuk janë praktikus të islamit, ma djenë do shta dhe Ramazani pjesë t'yne nuk e mojnë. Por në zemrën e ti, në nëvedijen e ti na, aj e din vetën se është musliman. Ma dje edhe nëse e pin alkoholin për çdo ditë. Aj në vetën e din që e musliman. Shënu që e musliman. Shënu azënu të kushton.
Shënoj, unë jam musliman. Atë nuk kërkohet, nuk po kërkohet prej teje me shënu sa përqind e praktikon islamin. Asgjë, pyetje, përkatësim fetare, jam musliman. Këki për veti për shpirtin tënd, për veti. E mos harro se nesër, ka një herë pak pak, po të gjinët bëllë. Sigur se dikujnë e jep një gotë ujë me pije, që në sytë tu e të mitë nuk qënë peshë, por të zotë qënë peshë shumë, sepse a i ke ka digjet eti. Dhe ty që zotë personin ty të gjithë, mja dhonë në kohë duhur njeri jutë. E mos të harrojmë se Allah e falin i njeri, pse e dha me pijë do ujë një qeni, Allah i ndëroftë. Nga se qeni e kishte kapë uri etje e madhe, dënë të me ku pej vapes, pej uris. E kjo pak me ndaj tha, shkret e tirë, po në dëshdi qa uni, eti, po mështë ishte kjo posë këto që e takova rasësht, dhe hyna majtë me durë me kam thellë në posë pina, pa ta me vdek urije, etje. Kër në gjitë të lartë për shëqanin, tha për qani po së në hinë, se së në delë tutet, në gordë nuk më në hinë. Dhe hyni morë ujë dhe ujiti qanin. E pejgamberi jonë e cekin hadith se Allah ja të regaj. Zotë e falinderaj, për vepër në bërë dhe e fali. Pra, mësë në nëmblerëse punt, dëshmia, deklarimit se e mësliman është kranari, është me i tërgu zotë tanë se ti e mësliman. Por mësliman që këtë që jam, ndashtë mësliman tradicional, ndashtë mësliman klasik, ndashtë mësliman zaif, ndashtë mësliman naiv, mësliman e vlajam. Dhe nuk e më shefe që jam mësliman. Kje për veti dvynë për ditë, kje ametit shumë dvynë. Se dyti dvynë edhe në qështjen e kombit e të qëqëris tonë, nga së është në interes, është në interes të mëslimanve të këti kombi, kësa shëqërije për në tarme në tyne, me ditë sa është numëri mëslimanve. Andaj i kësha lutë, nga thëllësia zemrët dhe shpirtit, që mësë që mashtron kosh, dhe mësë hezitani, me thonë unë jam mësliman, s'kanë vej me shënu. Shënu, jam mësliman. Dhe këta përsilla njerëzve, kujtën jam njerëzve, kujtën jam njerëzve, se në kunder të nështashën fillimës ta përseris, mohimi i përkatsis islame, le ta din se i kushtan natën e vorët, mos kërkan më trajtu si musliman, mos pret natën e vorët, mos pret më trajtu si musliman kërdel para Zotit. Allah e ruajt këtë islam, këtë popull, këtë shoqëri. Elhamdulillah që përnepet mundësia me borë srimin e popullatës, me qeveritar ton, me popull ton, me forca tona, pandërmecimet të tjerve, dhe kjo është një dharat, një begati e Zotit, që dal nga dal, për buhëm të zëtë veti, për i marrëm të gjithë frejt, ndorë me emrin e Zotit, me emrë të Allahot, dhe shteti për forcohet, shëqiria për vëdjësohet, dhe pun për vijin duke ranë binar. A një pëse, për duke të përshkojnë nga dal, dhe ndoshta dhe kanë shku, kanë gjecë herë, por me gjithate pun për heci, nuk kanë gjecë krejt. Janë nga dalësuar, por nuk janë pëzulluar. Falë Allahot asë zë u gjellë, e ne jemi falenderu Zotit. Ne i respektojmë përkatësi tjera fetare pa asë një dyshim. Pa asë një dyshim. I respektojmë, sepse kështu në ardhën feja jonë, ata nuk kanë nevojë më shënu muslimane, shënë përkatësine vetë fetare, ne shënë përkatësine vetë fetare. Edhe prej të tjerve, ka që nuk e praktikojnë as pak, as kur, ndoshta në kishë nuk shkanë, kur, por me pyqka je, thot ortodoks ose katolik. Këtë tjetërë, thëtë unë jam musliman, këtë tjetërë, thëtë unë jam ku dijunë, bektashi për shamblës ku dijunë, qëfarë, thëtë përkatsie tjetër. Andaj është, vërtet është drejtë e njerëzve, por është ti për rëndë që shme me shënua të qka je. Që e ndjenë qoftë të sa një thërmi në zamërën të antë, nëse ndjenë vetër musliman, shënua je të lutë. Qëte, shënua je, unë jam musliman.